Në tregjetorin e qeverisjes së komunës së Prishtinës nga lëvizja vetëvendosje, drejtues komunal vlerësuan se edhe këtë vit kishin shumë të arritura. Sepse i kemi dhënë 12 zotime, kemi punu në ato 12 zotime, kemi punu edhe për te atë në 12 zotimeve. Mendoj se po të shihni raportet, shumica e tyre janë arrit, megjithatë kemi punë të bërë për të bërë sot arrin autobuset e parë në Prishtinë, mos i naqen ndovarë. 50 banesa po i ndojmë në sociale, si vjetë, në mënyrë më transparente. Të mundshme 320 familje kanë apliku, për 50 banesa i kemi ftu me organizata shoqërisë civile. Pushteti komunal gjatë paraqitjes e raportit të punës në vitin 2016, veqoi punën në përmirësimin e gjendjes në shëndetësi. Kemi pajisur të gjitha qendrat e miqësisë familjare me pajisjet më moderne, pra duke shtuar edhe laboratorët, radiologji dhe instrumente tjera cilat kanë qenë të nevojshme. U përmendën të arritura edhe në infrastrukturë, por edhe në sektorin e inspektimit. Kemi realizuar 84 10 km rrugë, dhe më thëmë në pjesën urbane dhe në pjesën rurale. Mi që në 63.000 metrë katror rrugë në kurzat e betonit, 37.000 metrë katror trotuare, 35.000 metrë katror ose 35 km kanalizim fekale, 17 km kanalizim atmosferik. Të rast inspektorat të trafikët gjatë se periude, pak 3 veqare, kanë konfiskuar në 1.200 taksi ilegal, e kemi shtu kontrolën e lokale nga farise, janë në 1.200 deponi në qytetin tonë që janë largu. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti u zotua se në vitin 2017, një nga prioritetet e komunës do të jetë sigurimi i furnizimit me ujë 24 orë, pasi që ky ishte një nga premtimet e ti gjatë fushatës gjedhore për kryetar të Prishtinës.